Le temps pour aujourd'hui, c'est stratégie d'apprentissage. Vous allez ouvrir vos cahiers d'exercices en page 39. Thème à propos de stratégie de mesure de ta habile plateforme pour nous faire un triathlon. Alors, on commence par répondre à la question posée dans le texte. Tout le monde que vous pouvez dire plus est de burn le texte. Par comment résumer un texte? Si tu te prends le texte, par quoi tu me sors une sorte? On va apprendre quelles sont les stratégies d'apprentissage et comment résumer un texte. Et tu me sors si la tienne stratégie de te mesurer et si tu te prends le texte. Juve. Atëherë, fillojmë të lexojmë pyetjen e parë dhe përgjigjet e pyetjes së parë. A vo do fehëm rezume të tekst kë fej ty? Për para se të bësh një përmbledhje teksti, qëfar bëm ti? Ty në lillë tekst kë fua son prantro dhe not. Ty e lexon tekstin vetëm një herë pa marrë shënime. Ty lillë tekst plusieurs fois et tu notes des idées importantes. Tu lis le texte plusieurs fois et tu notes des idées importantes. Tu essaies de comprendre un maximum de mots difficiles grâce au contexte. Tu propices de kuptosh një numër të madh, sa më të madh pra fjalësh të vështira fal kontekstit. Pra duke kuptuar pra temën të cilën ju lexoni, edhe fjalët që nuk i dini mund të arrini të bëni lidhjen e të gjeni kuptimin. Në këtë kuptim. Ty shesh dhe sinonim dhe mozon po këto dy tekst. Ti kërkon sinonime të fjalëve të rëndësishme në tekst. Pra, ju do të shënoni me kryq e kutijat në të cilat ju mendoni se përgjigjet ju përshtatë më shumë të mësuarit tuaj. Por e kryrë bënë hëgjësime, ko më fej ty? Për të shkrua një përmbajtje të mirë, qëfar bënë ti, si bënë ti? Ty reper dhe diferent pakri të tekst e le rekry plus simplement. Ti nëzjerë pra, pjesë të ndryshme të tekstit dhe i rishkruan më thjesht. Ty e kryen tekst ose lëng në tekst original me avec tes propres phrases. Ti i shkruan një tekst po aq të gjatë sa teksti original, por me fjalitë të tua. Ty e essay de ne pas utiliser les mêmes mots ou phrases dans le texte que dans le texte original. Ti përpiqesh të mos përdorësh fjalët e njëjta ose fjalitë si tek teksti original. Ty ajoutes ton opinion personnelle, ti shton opinionin tënd personal. Ty reformules seulement les idées données dans le texte original, ti riformulon vetëm idet e dhëna në tekstin original, se sa, pra këto janë fjalit. Ju du të zgjidhni dhe këtu, me dhe të shënoni me kryq fjalit të cilat ju përshtatet më shumë juve. Pra nga mënyra juaj të punuarit në lidhje me të bërit e një përmbajtje. Me të no, lillon ka dhe kësi të suje, verifi këtë të zonë po la bon teknik. Apre avuar shuazi les bonnes réponses dans les exercices précédents, vous allez lire l'encadré ci-dessus et vérifier que vous employez la bonne technique. Parce que vous avez chenoua pra me kryq, pra fjalit të cilat juve e përshtatë më shumë si pas mënyrës suaj të punuarit për të përmbledhur një tekst, atëherë ju do të lexoni poshtë këtë kuadrati këtu dhe të verifikoni nëse keni përdorur teknikën e dukur. Rezume un tekst se të përmbledhësh një tekst është ekrij un tekst 3 fois plus court que l'original, të shkruash një tekst 3 herë më të shkurtër se originali, se mettre à la place de l'auteur du texte, vihesh në vend të autorit të tekstit në papir, je lu un texte qui parle de, mos të thuash un kam lexuar një tekst që flet për. Gardez la même structure que le texte original, të ruash të njëjtën strukturë si teksti original dhe të tjerat me radhë, pra mund të lexoni të tjerat me radhë. Devant à la maison, vous allez travailler avec la production écrite, en page 39. Ce qu'on veut séparer, résumer le texte en quatre mots, utilise la technique de Rouvet précédemment. Une flèche tondable, pas une flèche vêche. Në këtë rast ju do të punoni në atë fletore në shtëpi, do të përmbledhni tekstin me 80 fjalë. Utilize teknikën de couvert précédemment. Përdorni teknikën e zbuluar më parë. N'oublie pas de changer le titre de résumé aussi le chapeau. Mos harroni të ndryshoni titullin dhe të përmbledhni gjithashtu edhe titullin kryesor, cili është le chapeau. Ici, c'est le chapeau. Alors, vous allez faire le même texte, vous allez prendre le texte, vous allez prendre la formule. Vous allez changer le titre, vous allez prendre le titre. Le titre doit avoir une liaison avec le contexte, le titre sigurisht doit être une liaison avec le contexte. Pourquoi les ruptures ont mis téléphone Elsima, le titre que j'ai vendu pour l'autor? Parce que d'arrivée dans la société, të lëndojnë ai shumë, pra ju të gjeni një ditë tjetër që mund të ketë lidhje me kontekstin.
C'est ça, si vous avez des questions, vous pouvez écrire dans le groupe. Catch, ne sais pas si vous avez des questions dans le groupe. Au revoir.